Edirama, jep dorheqen. Dorheqja jote është kushti i paqes sociale për këtë vend. Dorheqja jote është kushti për të nxjerrë Shqipërinë nga kthetrat e narkoshtetit. Dorheqja jote është kushti për të zhvendësuar narkoshtetin me shtetin ligjor në Shqipëri. Ejtja është prove ndërgjegje sonë qytetare, është prove përgjegjësi sonë qytetare, është prove virtutit tonë demokratik, është prove ndërgjegje sonë kombëtare. Para parlamentit krimit të drogës, në ora 10, e gjithë Shqipëria, nga Vërmoshin Korispol, të dëshmojmë se nuk jemi ne populli krimit, nuk jemi ne populli drogës, por jemi populli ligjit dhe i virtutit, jemi populli besimit i Shqipërisë dhe të ardhmes së saj.